Dite të kure teknologjia informative ishte e kufizuar për një pjesë të vogël të elites, kryesisht të punsuar në zhvillimin e saj, ose të pasur sa duhet, kanë ko që kanë përfunduar. Ka me shumë se dy dekada që kompjuteret personal janë bërë pjesë e pandashme e gjdo zyre apo ambisrije. Në momentet kur dukej se këto pajisje dhe për shumë ko do të jenë pjesë e punës dhe zbavitjes e njerëzve, ndodhe i fenomeni i smartfonve. Ose thënë me mirë, kompjuterve personal që mund të mbahen në gjep. Ato tashme kanë zemënsuar në masë të madhe përdorimin e kompjuterve personal, kjo dhe për faktin se të rinjtë të sotëm janë të prirur kryesisht për e përdorimit të rjetëve sociale. Ky lehtësim në qasjen dhe i kësaj teknologjie ka anë pozitive, por edhe kostone vetë. Sidomos për gjeneratet e reja, që e ndëndodhen në bankat të shkollës. Sot teknologjit informativ janë zhvillu me një shpeci mara mense, sa që të, të për cilën, komplet e risit ka ndalë, mi për po ne duke jo falendur plan programave që kemi, mundohemi të jemi në hap me kohen. Kërsem në hap me kohen, mundohemi që në të regojmë komplet aja që ka e fundit, që a trend, aja, përdoret, aja që a përdoret, dhe që është marënësishme si përdoret. Nuk mjaftën me i të regu përdorët, po duhet me të regu edhe si përdorët, si me, si me dzjarë diqka prej saj, diqka të vyshme. Përveç asaj që normal të sa teknologjit informativë përdorën për lojnë, për jetë të socialit e tjere tjere, mirë po teknologjit informative, unë them e lënzanzëve, nuk janë shpik për atë punë, atë janë shpik për me në lisu në jetën. Për fatë keqë, sot në do shtalë në përdorën, në kështu si që kishin dashë më përdorën, duke u falendiru nërthoj za themi rjetëve socialit, cilët e kanë shëndru në biznisë. A mjafton që me dëtyrim është vetëm një vit e, informatika mësohet në shkollët mesme, pas taj bëhet lënë zjedhë a mjafton kjo që në zensit marrin një hurit e duhurë? Për mendimin tim, viti parë është, si së ratë dhe jo, ishtë e obligume, informatika lënë dhe obligume në gjitha dritimet, vitet tjera a ka kanë lënë zelëse. Ndo shta plan programi vitet parë duhet me pësu ndryshime, gjithë sëse, është një plan programi cili shkru ka vitet 2004-2005, që ka ndohë për 2004-2005 e deri me sëtë nuk mund të paramendohem, nuk mund të shprejhem me pak fjalë, ndoshtë e shmira që me kalu në landë obligushën, sidomos për materanta, dhe viti tret. Arsia e shumë e thjeshtë, në zënëzve në jetën e tyre, kur të bënë student të punësuar, apo intelektual të ti vendi, ju duhet informatika pa marë parasysh për i profesionit që ka të kënë me zjellë. Ndo shtë të komë bëa mjekë, ndo të komë bëa jërës, ingjinerë, por informatika nivel shfrizu, si në emësom, në vitin e parë gjizitori dytë, bënë fjala Wordi, PowerPointi, dhe në vitin e tretë, që ishte informatika fariste, Wordi, Excel Accessi, janë të domosdoshme, për ndryshe nuk e kanë këtë emrin office, programe për një zyre. Nëzënsit normalisht kanë qëndrimet dhe nevojat e tyre. Shpesh herë ato nuk shkojnë në përputhje me kurikulumin e asme situate reale. Përdorimi telefonove të menqur për ish prioritet. Njohurit në përdorimin e kompjuterve personal nuk janë inexistente, por sa janë ata të vedishëm për nevojën e përmirësimit të këtyre njohurive, është pikpyetje madhe kam qenë i përgatitur sepse kam pasur edhe eksperienca që tani i por ta edhe i di më së shumti. Ë shokët tu kanë pasur një njëjtë apo kanë janë përballur me probleme? Kanë përballë pak me probleme se un kam përdorur pak më shumë Wordin edhe PowerPoint-i, por shokët e mi sa kanë përdoruar një ashtë shumë sonë. A më se ju përgatit shkolla sa duhet në këtë land, apo ndoshtë të duhet me pasë ndë ndryshim? Jo, nuk duhet të këtë do ndryshim, sepse ne dhe mësojmë një sa duhet, që ta dim gjërat me të rëndësishme. Këtu është pak më ndrysha, por më ndimin profesorit të më thonë mund të kryem të gjitha gjërat, Shtu që mendoj që jemi dheri diku të përgatitur, por më ndimin profesorit jemi mirë. Cila gjana të përdorim që me se janë ma të rëndësishme, që nuk mundin telefoni mi u kry? Për shumë për këto për vordin, për të kryer, prezentime për këto gjëra, mendoj ndoj që janë më të rëndësishme për të bërë në laptop ose kompjuterë. Me qasje ka shtë let në daj Nevoja në zënëse për të mësuar në shkollë për ta do të duaj të ishte më vogël, por realiteti është ndryshe. Në krahasim me periudhen para dy dekadave, pritet që ata të jenë shumë më të avancuar. Por a është kjo e vërtet? Pytje shumë interesante, do një elaborim do shtë ashtu shumë gjatë, do të mundon pak shot me, me, me shtjelu. Në vitet, unë jam japë të mësim për një vitin 89, mund them që deri ka vitit 2015-16, -20, veprimi pa që kanë bën zonë kur janë këtë kabinet ka kanë mendes kompjuterin. Edhe më thyr çka ka diçka më mësu. 5-6 vitet e fundit duke u falenderu nërthojza për së rjesem teknologjive smart, teknologjive të menqëra, atë gjitha i ka një një telefon cilular. Që ka ndollë? Pra qitë një problem tjetër të tash. Në zënë si që kanë kryjë gjimnazin të shkollën e mesme, deri ka vitet 2013, janë për punë praktike më të përgatitë të sësa që to sot. Jo nësot. plan program, plan, unë thash parë plan program ishte njëjtë, jo se ne jemi me dopt apo ditë që tjetër, por problemi është tek qasja. Aty ne ju shkon mendja, nxënësve ju që un di të punoj në rrjetet sociale dhe i di gjitha. Problemi ndodh kur punon një punë praktike në vord. Ne vordin në vitin e parë mësojmë nivelin bazë, ndërsa në vitin e tretë vordim sot detajisht, mësohet deri tek indeksimi i përmbajtjes që ju duhet për një punë serioze në në një në një zyre. Dhe them si konkludim, sot nxënësit dinë më përdor teknologjitë më të menqëra, teknologjit smart, mirë po ka një shumë problem në përdërimin e praktik të kompiterit. Gjithë mon, e këtë ke fjallin në përdërimin praktik, sepse ata përlojnë e dinë shumë amisë nga. E gjithë kjo që sa po dëgjuat, tregon qartë se eksiston një hendek i madhën në mes lesis e qasjes në i teknologjis informative dhe një hurive reale që kanë të rinjë për përdërimin e saj. Dhe kjo me vete, do të siel edhe pasoja të pashmangshme. A kjo që ne në të ardhme të kemi një shtres të nëzënsve, të pa papërgaditur për jetën pas shkollës saj për këtë teknologjisë informative? Për fatkeqë po, për fatkeqë po, ndoll ajo që e të sektë dhe ju, që nëzënsit nuk janë, nuk, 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 nuk mund të them që s'u si interesantë, që kemu nëzënsit që s'u shumë, shumë mirë po, flasë mas, një masë e male, puna praktike në kompjetarë atyne, thot e di e di e di mirë po kur i them urdhna bane kjo nuk është ndonjë pyetje për historisë si më shumë thon një datë më thon 6 fjali para datës 56 para datës por është punë praktike. Ne kemi testet të bazuar në ECDL, është një standard evropian, që si kemë shpikur, ne kemë marrë për bërshqisë evropiane, testet në i që ti punë praktike, nuk ka punim në letër. Ajo për nga, ato atoja shasë sa ato di në gjendje, ja në gjendje me apliku atë e që lezën e pytje. Ish, I them, shkryj një paragraf i cili ka spaku të rende, 50% në zansë, që ishtë uh, shumë, shumë e malë, ajo më shkryj në tre paragrafën nga një rendë. Dërmë thonë, ajo nuk i dhe punën praktike.